A, kër flasim të shtu situatat që gjendësh në përrutime, a ka një situat me një vend që ka qenë pak... Ka mujtë me konë situacion kulturor, ka mujtë me konë a, a, komik, ka mujtë me konë... Po dhe një fotografi që ty të ka me të menë me një situatë pa zakonshme për neve shqiptarë që je për bolë, e që ka qenë ashta shumë me zakënshme për atë vendin ku je. Ndo um, shta E paza kanëshme nuk po më kujtoj të kështu me një hemi, po kisha përmen një situatë jo shumë të knatëshme në Meksikë. Shumë njërës kanë atë mendimin që Meksika është një vendi i rëzikëshëm edhe normalisht gjithë do kënë kur shkonë dush me pas kujdes. Në që në vendë këtë qenë Meksikë, një Meksiko? Meksiko së të të? Jo, kam qenë në Cancun, Tulum, Yucatan, peninsula. Um, Ose si që si në pjesë në turistike, kështë? Po, po, e, bashkë për që ato ma tjepër po përmendi, ishim e, me dy shoqe dhe unalëm e me bom një tur me një isho në Kozumel, dhe unalëm me bo foto dhe kishim pasaj me vazhdu me kësi kjera që në bagi. Edhe vazhdu në atë pjesa tjetër dhe për një moment nuk e kam qantën e kumlonë bashkë të ajo pjesa ku uh, është një gurë, edhe voallë të detit janë shumë të më dhaja. Um, edhe në qanë t'i kom pasë me pasaport, me kredit kartela, me leje qëndërim, edhe isha me një vend ku nuk njëhet Kosova, Meksika nuk e njëhet Kosovën në fatë këtsisht, të më thonë në atë moment, nëse qanë ta kish më kishë hupë, të më thonë isha du të më këthu në Kosovë, edhe qëtës anë tjetër ishtë da në të më jemi këthy shumë shpejt me tour guide, edhe fati ka qenë të rrës të kondën e dikone që e ka marrë qonte, një familje meksikane, dhe me një jam ishte se nuk falëshin anglesh, po që ishin të marrë me dërgun në stacion përritësor. Edhe ka qenë një situatë e keqë, po më ka artë shumë mirë se um, me një vend ku njët sa është i rëzikëshëm, që unë qonë të një gjitha komplet edhe nuk ishte hapës, së këshim prej kur qonë. A shpesaj që kemi pas ullëtime uh, të këndshme prapë, jo me hupë qonë tënë, jo <laughs> që atë stresin dherit e gjithë qonë